Dëshira që ti shpreh në yll ishte që ti realizoje një ditëlindje të paharrueshme. Motra e ka pasur ditëlindjen në qershor, në mos gaboj, megjithatë situata e COVID-19-s bëri që të mos kishit mundësi që ta festonit. Po. Pse e mërzitur ti kaq shumë që nuk arritet t'ja festoje ditëlindjen? E meriton ditëlindjen, prandaj jam e mërzitur. Një dekorim të personalizuar, shumë të dhëmbase, fluska, ushqim të mirë dhe shumë elemente të tjerë. Mendon se duhet ta realizojmë dëshirën? Oh, javë, muaj. Një muaj? Pas një muaj? Pse kot mendon se kam ardhur unë sot? Ja. Po sigur ta bëjmë sot? Pa. Ta festojmë sot ditëlindjen. Mirë. Si thua? Jemi gati. Hë? Një, dy, tre. Wow! Bravo! Miq, torta dhe muzika në 3, 2, 1. Si si rrotullami në matër kopa. Kur erdhi Rusja, unë mama pëlqeu shumë edhe ishte shumë e bukur. Ngela goj hapur. Tan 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 tan. Kalamaja, jeni gati për tortën? Po! O, qa lukta që kam këtu. Ja, fillojmë. Lea, copa e parë është për ty. Qëri, dhe me apësh pak tortë? Ke ngellur pa tortin? Po ka tortë për gjithë.